Shkodra është në prag të një kolapsi me pastrimin e mbetjeve urbane. E njëta është dita e fundit që qyteti do të pastrohet, ndërsa përgjegjësit administrative prej të mërkurës ky proces është ndalur. Shkaku bë përplasja mes bashkisë Shkodër dhe ndërkomunale së Bushatit, e cila administron landfillin, që ka vendosur të rrisë çmimin pa negociuar. Në mungesë të dakordësisë nga bashkia Shkodrës që nuk firmos kontratën e re me çmim të rritur, landfilli ka ulur traun, duke mos pranuar më mjetet e pastrimit të depozitojnë mbeturinat atje. Makinat e tonazhit, që do duhet të gjendeshin në rrugët e qytetit duke pastruar mbetjet, kanë thuajse 24 orë që qëndrojnë të fikura përpara portës kryesore të këtij landfilli. Kryebashkiake Voltan Ademi, që në orët e mbrëmjes pa nga afër gjendjen, tregon se me gjithë telefonatat e kryera, asnjë zgjidhje nuk ka gjetur për këtë kolaps që do të zhysë qytetin që ajo administron në ndotje. Është detyrueshme tashmë që të zgjidhim një zgjidhje për sonte, për ditën e vazhdim dhe më pas në mënyrë teknike ne të diskutojmë. Unë dua t'ju kujtoj që Bashkia Shkodër është e vetmja bashki që nuk ka asnjë lek borxh për depozitimin e mbetjeve. Është e vetmja bashki që ka respektuar të gjitha kontratat gjithmonë. Është depozituesi më i madh i mbetjeve në landfillin e Bushatit. Prandaj kjo është domosdoshmëri për çdo një çështje që lidhet me të gjithë, lidhet me mjedisin, nëse kemi plerat në mes të qytetit të Shkodrës. Nuk di të them se ka ndonjë çështje më të madhe se sa për të diskutuar kur bëhet fjalë për sigurinë edhe mjedisin. Institucioni prefekti që është kërkuar të ul palët në tryezë për gjetjen e një zgjidhje nuk ka pranuar të flasë publikisht për ngorçin e krijuar. Imi në ndjekje të situatës dhe do të shprehemi në rrugë institucionale, thotë zyra e shtypit e prefekturës.